Një ekspozite organizuar nga Qendra Muzeore në Durrës në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Arkivave, Universitetin Polis dhe Studio Domi është hapur mbrëmjen e djeshme në Muzeun Arkeologjik të qytetit. Të apasionuar pas historisë, trashëgimisë kulturore, historiave të ftuar, u bën bashkë për të reflektuar rreth lindjes së qytetit modern. Ekspozita e kuruar nga Denalt Prifti solli dokumenta dhe fakte të bollshme, relevante të pa ekspozuara ndonjëherë rreth procesit të urbanizimit të Durrësit nga antikiteti deri në ditët e sotme. Antigoni Suli Qergji, specialiste pranë Qendrës Muzeore në Durrës, u shpreh se kjo ekspozitë është një ftesë për të njohur, për të reflektuar mbi atë që vjen si një dëshmi më shumë, për të njohur më mirë qytetin, por dhe inspiruar për zhvillimin e mëtejshëm të tij. Ajo falenderoi të gjithë ata që mundësuan në realizimin e kësaj ekspozite. Ideja jonë ishte që të sillnim në vëmendje të publikut të qytetit të Durrësit një copë të historisë të këtij qyteti, historinë e lindjes së Durrësit modern. Në fakt, ishte një ftesë dhe për të reflektuar përmes trashëgimisë sonë dhe për të parë në një dritë tjetër dhe të sotme dhe të ardhmen e qytetit tonë. Një pjesë e punës kërkimore nga arkiva shtetit ishte kryer nga kërkuesi Denalt Prifti, i cili në fakt edhe prezentoi punën e tij dhe solli dokumente të pa publikuara ndonjëherë dhe që zgjuan mjaft interes për publikun. Dhe njëkohësisht u bën një interpretim i hartave të vjetra të nxjera nga arkivat përsëri nga kërkuesi tjetër Artan Kacani, ku u prezantuan dhe dy vizione mjaft interesante të arkitekturës Durrësit, urbane të Durrësit të kësaj periude. Pjesë e rëndësishme e aktivitetit ishte interpretimi i hartave të vjetra dhe analiza krahasimore e vizioneve për urbanizimin e qytetit, rezultati punës së pasur kërkimore nga urbanisti dursak Artan Kacani, i cili shpjegon për publikun më shumë detaje rreth kërkimeve të tij. Sot prezentova një pjesë të punimeve individuale të qytetit Durrësit, duke filluar nga antikiteti deri në ditët e sotshme. Ajo çka u trajtua me të ftuarit ishte pikërisht trashëgimia urbane, duke filluar nga sistemi infrastrukturor, duke filluar nga shërbime, por njëkohësisht edhe qyteti politik. Qyteti politik që të filloi të ndryshojë duke filluar nga vitit 1800 deri në fillim të 1900-s dhe duke mbaruar me luftën e parë dhe luftën e dytë botërore. Ajo çka u formë së tepërmi ishte pra një qytet mekanik përballë një qyteti organik, një qyteti organik që është rritur me shekuj me radhë dhe ka një shumatore të tinë, për kundrejt një qyteti të profesionistëve, mund të qojmë kështu, i cili pjesërisht arriti të realizohet në utopitë e saj. Denalt Prifti, kuratori i ekspozitës, shprehet se dokumentat, korrespondenca të ndryshme, të shfaqura për herë të parë për publikun, prezantojnë procesin e urbanizimit të qytetit. Drejtoria Përgjithshme e Arkivave ka ardhur sot në qytetin e Durrësit për të sjellë një ekspozitë për procesin e urbanizimit të Durrësit, korrespondenca të ndryshme zyrtare të institucioneve të ndryshme lokale kryesisht që lidhen me urbanizimin e qytetit të Durrësit. Është një ekspozitë e cila do të qëndrojë hapur pranë Muzeut Arkeologjik të Durrësit. Ju ftojmë ta shikoni me interes pasi janë një serë dokumenta që pasurojnë për herë të parë që lidhen me procesin e urbanizimit të Durrësit kryesisht nga vitin 1920 deri në vitin 1939. Fotot e vjetra të marra nga arkivi Studios Domi ishin shoqëruese vizuale të këtij materiali të pasur dokumentar. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në datën 18 maj, ndaj ftohen qytetarët të njihen dhe të reflektojnë më shumë mbi historinë e urbanizimit të qytetit.